Në 24 orët e fundit, një 70 vjeçare nga Durrësi ka ndëruar jetë në spitalin infektiv, me gjithë mjekimin intensiv dhe për kujdesin e mjekve. 70 vjeçarja e prekur nga COVID-19 vuante nga një formë rëndë e leukozës. Ministria Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i shpreh ngushëllimet familjes. Vijon të ketë shtrime të reja të qytetarve që kanë nevojë për trajtim spitalar, duke përfshirë dhe moshat e reja, 30-40 vjeç. Aktualisht në shërbimin infektiv po trajtohen 63 pacientë, 7 prej tyre në terapi intensive dhe 2 të intubuar. Gjatë 24 orëve të fundit, janë kryer 320 testime për të dyshuar të prekur me COVID-19 dhe janë konfirmuar 53 raste pozitive, kryesisht raste të reja, si dhe kontakte të rasteve konfirmuar më parë pozitiv. Lajmi mirë është se 24 orët e fundit janë shëruar 12 qytetarë, duke çuar në 1126 numrin e të shëruarve që nga fillimi i epidemisë. Shpërndarja gjeografike e identifikuarve pozitiv në 24 orët e fundit është si vijon: 26 të prekur në Tiranë, 6 në Shkodër, 5 në Kruj, 4 në Vlorë, 3 përkatësisht Fier dhe Pogradec, 2 Kukës dhe Lezhë, 1 rast në Durrës dhe 1 rast në Përmet. Në vendin ton aktualisht janë 722 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, Shkodër, Durrës. Ministria Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i bën apel të gjithë qytetarve konfirmuar pozitiv dhe me shenja të lehta apo asimptomatike të respektojnë karantinën dhe të qëndrojnë të vetë izoluar deri në shërimin e plotë të tyre. Shkelja e rregullave nga kushdo do të konsiderohet rrezik për jetën dhe shëndetin e të tjerëve. Ministria Shëndetësisë po bashkëpunon me policinë e shtetit për të mos lejuar thyrjen e karantinës. E vetmja mënyrë për të ndaluar përhapjen e infeksionit është duke ruajtur distancën fizike prej 1.5 metër nga njëri tjetri, duke ruajtur higjienën personale, duke larë duart vazhdimisht dhe duke mbajtur maskat kudo ku ambienti është i mbyllur. Shmangni çfarëdo lloj grumbullimi, pasi janë rrezik për përhapjen e infeksionit. Familjarët e pacientëve në spitale të shmangin sa më shumë vizitat, të moshuarit kur është e mundur të shmangin kontaktet me qendrat shëndetësore, por të kontaktojnë me mjekun e familjes për barnat me rimbursim. Nëse keni shenja klinike dhe dyshoni se jeni të prekur me COVID-19, qëndroni të izoluar dhe telefononi në numrin e urgjencës kombëtare 127.